Ambientet e Hotel Rogner të shtunën në mbrëmje janë kthyer në arenën e një turneu ndërkombëtar Bridge organizuar nga Federata Shqiptare e Lojës Bridge në vendin tonë. Mbi 100 lojtarë të Bridge-it nga Europa kanë ardhur në Tiranë, ndërsa ka pasur dhe përvesues të Shqipërisë në Bridge. Kjo lojë ka mbi gati 10 vjet që është zyrtarizuar në vendin tonë, ndërsa Federata Shqiptare e Lojës Bridge organizon aktivitetet e saj kombëtare dhe ndërkombëtare. Të gjithë të pranishmit janë përshëndetur nga presidenti i Federatës Shqiptare të Lojës Bridge, Konstantin Kapo. Është kënaqësi për mua që organizojmë këtë aktivitet në Tiranë. Shpresoj të ndiheni si nëpër të gjitha ambientet ku organizohen veprimtari të tilla. Sigurisht që do të fitoj më i miri, ndonse do të kisha dëshirë që fituesi i këtij turneu të ishte nga Shqipëria, por suksese të gjithëve. Turneu ndërkombëtar i Bridge-it është përshëndetur edhe nga Milva Ekonomi, sepse Bridge-i si lojë në vetvete është edhe një zhvillim turizmi për qytetin ku luhet. Në emër të qeverisë uroj mirëseardhjen. Shpresoj që veç lojës të shihoni edhe Tiranën me anën turistike, sepse janë dy gjërat ndërthurura bashkë në këtë që bëni ju. Mendoj që një aktivitet i tillë i jep më tepër vlera të gjithë ambientit. Ndërkohë për shqiptarët është dalluar çifti Klement Agolli dhe Florian Selmanaj, të cilët zunë vendin e parë tek të rinjt, si dhe Konstantin Kapo dhe Enis Fani, që u renditën të dytë tek seniorët.